Qa është bërë kjo Big Brother i këshu njerë, dhe nuk e marrë vesha për kokë plakë. Bën robë, bishërë me veten, nga nuk e shanë veten, veten për të kapur prajmin, dhe. Meritoni njerë pas taj e ka umbur fare 500 lekshin. I doli mëndja që kur doli Ilnisa në shpia, dhe. Këtë që i bënë, dhe. Nuk e që i bënë, dhe. Që si zhjen, kotë, pali dhe. Ore, a jo shushu që doli mos e ma meroj djali fare, ma bëri një dorë, gjina, me i zhjo, gjina. Po shate, i kanë deti, mos shiko më Big Brother këtu në lokal tim, se kishe qarë a i shumë sot, sa thash kishte futru i lokali moj. I kanë deti se ne e bërë alli ma, dhe. Kotë pali dhe, dhe. Dhe gjo. Sa doli Ilnisa, po të them, i vajti meritoni i rikes të krevati. E dha. Orike, të flëjnë që këtu me ty, unë i tha se ka frikë të flë vetëm. Që i tha, që i thot, more? Që i tha? O, Ilnisa! Jesu po ju të gjoja. A, qësë? Qëfar i tha? Ja, sa të kishin ty ngoj, tani po përri më bërë. Të kishtë, më braqja. I pas ka thënë Egla, Juli, që kemi frikë të mos futet Ilnisa prapë në shpi. Bravo, braqe! Po, moj, që shbër, moj, nami. Do ma thëllin atë kafe. Po, pa tjetër kafe, si jo, bëj një kafe shpetë, o shate. Ja, bëj unë, ja, bëj unë. Ilnisa, të na falen se në kafe një situatë që, ja, ty kishin ngoj. Qa bën, si e? O, mirë e lodhër, intervista, kontrata, gjëra. Mirë ka e cërë? Mirë tani, mirë duket. Në shpia, si e? Po, mirë, vizita plot, hadha, tezja, të gjithë. Jo, po thësha për në shpia e meritoni, të ndeja. 24 orën djetë të mbretën, me të fle dhe me të zgjohem. Ore, unë të temë është lojtare, ju s'besoni jo për kokë flaku, është për lojtë të qëmë, e, moj, se kam pasur qefë të kur ishe në shpijë brënda të t'isja një dronë me një jorgan të madhë, po si bëra do t'lekat edhe, ikuaj ma betë. Meriton një si ishte këshu, i kapte nëjnë qikë fiqëta, po. Ligë ma betë. Si thua ti? Ha? Si thua? Po ju ishi në një organo, ku shikua e gjonë, se si ju pash në syë, hajde. Ne merëshim vesh me syë. Që? Merëshim vesh me syë. Êshtë lojtare që mpjo s'lige nivell i lartë, dhe, nuk e kap do të s'ke që i thua. Po miro tani, që ke dalë abigu, si fle tani, fle... Në një organ, apo në bi organ? Me që shvap, them. E kuptoj, se ma keni sjellë në majtundës me këtë punë e organit. Nuk e kuptoj ku e ke problemin, apo se ma thua këtë. Nuk e kuptoj? Pare. Ja ta thot dhe në informë gjagjeze. Ajer. Qa është një gjë? Qa? Jo, janë dy gjërat në fakt. Oke. Që levizi në një organ. Se ka kamera, gjeje. Romeo me Hidin? Nuk e di unë t'i e thetën. Jo, e di unë po lere. Ilnisa me meritoni nësh. Po ti qapën ti moj. Qapëra moj. Po shatje, po iko se kjo hëngri t'gjallë e gjënë t'u një kafe turke t'ka moj, po ik moj. Se, e shatje, shpastu t'gjajve. E mos javire lere t'ani që ta. Se, unë nuk jam t'i që merem me lafe, nuk do t'u merem të t'pjot shumë. Se pjatë kafe në të deratë, po me që hapi kjo mua betin. E gjë A mu Egla që kishit Big Brother, kush është kjo? Kush është kjo? Egla. Vegla. Vegla. Qa thua, po pëse këshu e ka emrin gjatë, o? Pse djeti? E dhe thonë janë vetë janë për kokë të pjaku, ta se emrin së tonë të sakto, va. Po duke u plashuritur atje në vazgë, gjithë ditën e nëzori nga hundët edhe atë vazgë. Ani, unë me ndoj që t'i lëmë për prajmin tjetër këto, se unë të t'vi prapë. Shumë më mërzit, muadi. Po pëse sot për qa gjardja, po kja për farkosi? Ko tani, me mua beris, për qa të tamë në ti. Nejse, masët bezdis të apishe atë kapën rrat, se kam na dy halat, duan të marim veshë dhe... Hajnjër. Tua them kur të vete. Po. Duhe presësh kur të dalë, apo jo? Këtë presë, këtë presë. Autobusin e grekut, meritonin më i kë. Unë meritonin do të presë, do të mbështezë, sa t'i fiki dritën të gjithë banorëve atje brënda dhe në fund të fiki dhe dritat e shpës. Po, për këtë më më skjallë për dritat i fiki, ledjoni pra të nëse i mbilë qëmteta i. Më skjallë të halti për shikuallit të tjera. Po, na, të kraflini ju. Dritat do t'i fiki Romeua.
Ajde, babo, babo. Bolo, balti moj që kem qëtje, babo, babo. Ue ka parore, babo. Ue ke parore, babo. Tani, tani, një minut. Brita ti fik, Juli e pik. Po, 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 Juli, jo, po, jo, se le name atë Juli, jo, po, lere, tani. Tani, që? Tani, ti ki unë me që filluat me këto lojrat në tjetër? Jo, jo, ka pëndë, hajtë të zhjemi që tre. Jo, jo, unë po i, tani. Unë të dukem që tip që bëjë shere? Jo! Muaj fare! Muaj pete janë të tani, që do pështi shere, ti si janë gato. E nëzore tjetë tjetër në anë shpia, e shkoj që e nëzore tjetër nuk e përgjë, se oqe! O, si bën kjo, po, zdo ta mani për darë, ka të edhe ti, po i ka një qikë. E, ma të tjetë për të zhjeri atëra, po i ka të tjetër.